Ne dim që në Izrael kanë qenë shumë protesta antiqeveritare. Në kohët të fundit, rinia kryesisht është totalisht kundër politikave të Benjamin Netanyahut, që janë ultranacionaliste, ekspansioniste, dhe deri diku është quajtur në mediat evropiane të tjerë totalisht naziste. Pavarësisht se ai është izraelit, kjo që qeveria Benjamin Netanyahu është duke bërë, është ajo që nazistët bën kundrejt izraelitëve gjatë Luftës së Dytë Botërore. Por njëkohësisht fraksionet kanë filluar edhe brenda parlamentit izraelit, kur ne dim që shumë zëra kritik opozit është nxjerrë jashtë parlamentit me forcë, është detyruar të mos flasi në publik e të tjerë. Media është e presuar për shkak të quajturit ligji luftës, siç parapëlqehet të qeveria nga qeveria Benjamin Netanyahu. Dhe njëkohësisht Komuniteti Evropian më së fundi është zgjuar, duke ndaluar tregtinë e armëve me Izraelin. Problemi është i Eurovisionit këtë vit, ku pesë vende nuk kanë për të qenë në pjesë e saj. Spanja, Hollanda, Irlanda, Slovenia, zyrtarisht kanë thënë që nuk do të marrin pjesë, Turqia njëkohësisht nuk ka për të marrë pjesë. Pra diku te 5-6 vende nuk kanë për të qenë pjesë e saj, ndërsa shumë tjera janë duke konsideruar vendimin për të qenë apo jo me Izraelin. Pasi si mund të jesh në një vend që ku në të cilin e aplikohet sa të dyfishta. Rusia është e përjashtuar nga shumë aktivitete sot. Ndërsa Izraeli nuk është. Pse? Sepse ka mbështetjen e SHBA-s. Ne duhet theksuar që veçanërisht ne pamë në Kombet e Bashkuara, që të vetë delegacioni që ndëjin ishin amerikanët dhe disa vende të Mikronezisë. Po ja, ato janë të vetme vende që e mbështesin Izraelin sot. Pra Nuru, Guinea, Papao, një gjë të lloj, SHBA të tjerë, vetëm ca vende që ka nga një person delegat. E qartë. Njëkohësisht, kjo vizitë duket se tregon edhe faktin që situata nuk është e fort stabil dhe për kryeministrin Benjamin Netanyahu, pasi ne dim që edhe gjatë vizitës së parë kur u takoi me presidentin Trump në 2025-ën, ishte kryesisht për presionin e madh që evropianët po ushtrojnë tek ai. Tani ky presion është faktik. Që evropianët janë zgjuar dhe kanë pranuar dhe po njohin shtetin e Palestinës, po pranojnë në zgjedhjen me dy shtete ose atë që quhet për të qenë dy shtete përballë njëri tjetrit, Izraeli dhe Palestina. Njëkohësisht, ky takim duket se po vin edhe për shkak se amerikanët vetë duket se po mbasin durimi me qeverinë e Benjamin Netanyahu, pasi ne dim që Amerika është partneri më i madh i vendeve arabe, ata hoqën sanksionet nga Siria dhe po mundohen të jenë aktiv në Lindjen e Mesme me Arabinë Saudite, Katarin, Emiratet e Bashkuara Arabe etj etj. Për investimet që ato vende bëjnë dhe kanë në SHBA dhe SHBA-ja kanë ato. Njëkohësisht, SHBA si intereson, të paktën presidenti Trump, i cili krenohet me faktin që ka bërë 8 deri në 9 plane paqeje për të vendosur paqe në botë, flasim në Republikën Demokratike të Kongos, Thailand, Kamboxhia, Izrael, Palestinë dhe së fundmi tentativat për të bërë paqe në Ukrainë. Por që duket se situata ka ngelur në të njëjtën pikë, Izraeli nuk po të ishet mbrapa, po vijon të bëjë krime lufte dhe krime kundrejt njerëzimit, që janë të njohura edhe nga OKB-ja sot e të bllokuara në rezoluta vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por që ky takim duket më shumë mbi media, pasi dhe media izraelite ka marrë dhe shumë motivim dhe më tani nuk ka më frikë, pasi situata ka degraduar totalisht, ka dalë nga kontrolli. Ushtria izraelite ka dalë nga kontrolli totalisht. Pavarësisht organizimi që ata kanë të tjerë, kjo është kthyer më shumë si një ushtri mercenare se sa një ushtri kombëtare. Në njëkohësisht, në shumë ushtra izraelit kanë kaluar në gjendje depresioni, shoku ose në vetvrasje në Izrael. Dhe nuk është diçka e jashtëzakonshme, pasi është një ushtri e cila ka mbi 4 vite, por në vitin e 5, që po bën vetëm masakre, po bën krime lufte, duke vrarë civil pafajshëm e të tjerë të tjerë. Dhe kësaj radhe duket se presidenti Trump ka për ta pasur fort të vështirë, do se kjo vizitë ka për qenë më e gjatë se e para, dhe ka për qenë për vitin e ri. Ka për ta pasur fort të vështirë për ta nxjerrë Benjamin Netanyahu nga kjo situatë kaotike, edhe nga kjo situatë e cila duket totalisht, me thënë, ne e kuptojmë fundin si ka për qenë. Është herët apo vonë ai duhet të tërhiqet, pasi ai, ashtu si presidenti Zelensky, është në pushtet nga ligji i luftës, ka shkel kushtetutën në shumë aspekte, ka limituar lirinë e mediave, ka kryer krime lufte. Dhe ne dimë që gjykata ndërkombëtare ka shpallur një mandat arresti për Benjamin Netanyahu dhe që shumë vende sot kanë shpallur atë si persona non grata ose nuk e lejojnë të hyjë në hapësirën e tyre kombëtare. Kur u bë në Poloni vitin e kaluar një komemorim i madh për çlirimin e Auschwitzit nga ushtria sovjetike dhe trupat polake, Benjamin Netanyahu supozohet të ishte pjesëmarrës, po ai nuk u lejua nga autoritetet polake, pasi qeveria polake tha që neve nuk mund të garantojmë sigurinë tënde dhe ne nuk duam të kemi të bëjmë me një krizë politike për shkak të reputacionit dhe asaj që ju po kryeni në Izrael. Ai nuk erdhi. I vetmi vend që ai ka vizituar në Evropë ka qenë Hungaria e kryeministrit Viktor Orban, e cila është një vend neutral oficialisht, politikisht në anën gjeopolitike, është një vend i cili ka shtyrë, e ka sfiduar deri në limit principet diplomatike të Bashkimit Evropian ose të politikës ndërkombëtare, dhe që dim që ka bërë shumë takime kontradiktore, si me amerikanët, si me rusët, si me kinezët, si me arabët e të tjerë, por veç këtij vendi, ai s'ka bërë vizitave të tjera evropiane. Pasi është e para këto vende kanë treguar që është e jo logjikshme të pranosh një vend i cili po kryen gjenocid. E qartë. Elsiano, mirë. Po që mbi anën e presidentit Trump, mund të themi që Amerika sot është i vetmja anije e Izraelit për ta nxjerrë nga kjo situatë, edhe vetmja anije për Benjamin Netanyahu për të dalë nga kjo situatë. Por që pavarësisht suportit amerikane duket se ka pas dhe shpërthime. Ne dim që kur Izraeli filloi të bënte bombardimet e jashtëligjshme kundrejt Iranit vitin e kaluar, jo, si vjet. Pas presidenti Trump erdhi në zyrë, presidenti Trump përdori një gjuhë shumë të ashpër kundër asaj që Izraeli po bënte. Më duket se edhe presidenti Trump është lodhur deri në farë pike me atë që Izraeli është duke bërë. Dhe se si kjo gjë po arrin po del dhe nga kontrolli i amerikanëve dhe që po stërzgjatet. Kështu që mund të kemi edhe një presion të amerikanëve për t'i dhënë fund gjës, pasi paqja u nënshkrua. Tani ngele për të implementuar, por përderisa Izraeli vijon të godasi duke përdorur si pretekst faktin që Hamasi ka akoma armë ose që 2 milion civil palestinez janë të gjithë potencialisht terroristë të mundshëm. Kjo është jo logjike. E qartë. Nuk se në këtë aspekt do të thotë që duhet të vijosh bombardimin e gjithë këtyre civilëve, të vrasësh 90% të tyre, me këtë lloj logjike që është përmendur në një media polake, të vrasësh 90% të tyre, të thuash në fund që oh, tani ja dola, pasi numrat e mi janë në disproporcion më të madh se numrat e armikut tim. Kështu që do të thotë tani të bëjmë paqe. Por kjo nuk ka logjikë. Qartë, mirë. Elianos, të falenderoj shumë, ne kemi arritur në fund të këtij programi. Faleminderit për informacionet. Faleminderit për. Të falenderoj shumë. Mirë, të nderuar teleshikues, do bëjmë një përmbledhje të shkurtër se çfarë diskutuam ditën e sotme. U ndalëm tek Teherani, ku situata vazhdon të jetë alarmante, ndërsa disa letërnjoftime që ofrojnë kontrata për t'u bashkuar me luftën ruse tregojnë se sa shumë po përpiqet Moska nga ana tjetër të zgjerojë dhe forcat e saj. Një fenomen që sigurisht pra ngre edhe pyetje serioze për sigurinë dhe ndikimet ndërkombëtare. Nga Kievi, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky konfirmoi gatishmërinë për të mbajtur zgjedhje, por nënvizoi se kjo do të jetë e mundur vetëm me mbështetjen konkrete financiare dhe logjistike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimit Europian. Një thirrje sigurisht e qartë kjo për solidaritet edhe bashkëpunim për në një kohë kur vendi lufton për stabilitetin. Dhe vëmendja është tek takimi i nivelit të lartë mes Trump dhe Netanyahut, një dialog ky që mund të ndikojë drejtpërdrejt në fazën e dytë të planit amerikan për Gazën dhe të përcaktojë sigurisht dhe hapat e ardhshëm në Lindjen e Mesme. Me kaq po mbyllim për ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish ditën e martë. Deri atëherë mirupafshim.